5 muaj pas largimit nga detyra e vështirë e drejtimit të doganave, Elisa Spiropali është rikthyer angazhimit politik, duke u zgjedhur në Këshillin Bashkiak të Tiranës në zgjedhjet e fundit. E nëse i vjen një propozim për të drejtuar Bashkinë Kryeqytetit për Krah Erjon Veliaj, nuk do të mendohej për të bashkëpunuar. Sigurisht që çdo punë që më ofrohet dhe është në lartësinë e punëve që unë ti të bëj, absolutisht që i pranoj në bashki apo kudo tjetër, kjo nuk diskutohet. E ftuar në Ora News, antarja e Këshillit të Ri Bashkiak tha se këtë institucion e presin sfida të mëdha. Tirana ka nevojë urgjente për punë. Ish-kryetari i bashkisë, zoti Basha, është përqendruar në punën e tij në parti për të konsoliduar pozitat e tij dhe nuk ka qeverisur Bashkinë e Tiranës. E pyetur për treguesit në rënje në dogana pas largimit të saj, në pranverë, zonja Spiropali shprehu besimin se reformat rëndësishme do të vijojnë. Unë nuk di t'ju them me detaje për të ardhurat në këto 5 muaj që unë nuk kam qenë në krye të doganës, drejtoresha e re dhe stafi i doganës jam e sigur që do t'i vazhdojnë këto reforma. Për zërat kundur në Partinë Socialiste, Spiropali tha se nuk e dëmtojnë partinë, sepse forcën ajo i tregojnë në zgjedhjet e qershorit.